Një ngjarje shumë e rëndë ka ndodhur këtë javë në Shqipëri. Nën panikun e humbjes së thellë që e pret, Edi Rama ka shkelur me të dyja këmbët një premtim që u bëri qytetarëve shqiptar. Se nuk do të lejonte që lojrat e fatit të shkatronin mira jetë njerëzish dhe familjish. Nuk është një aksion, nuk është asë një sezon, por është një nisëm që do të quhet e kryer atëherë kur Shqipëria dhe kur shqiptarët nuk do të lënë asë një qindark në kumar. Dy vjet pas vendimit për të mbyllur tërësisht lojrat e fatit, Këshilli i ministrave ka vendosur të kthejë kazinot edhe në rrugë. Në datën 31 dhjetor për vitin e ri, nënat, grat, vajzat, në çdo shtëpi do marrin dhurat mbrapsh burrin apo djalin e smur nga Bixhozi që nuk do ketë ku t'i çojë më parat për Bixhoz. Një vendim i publikuar një ditë më parë në fletoren zyrtare lejon licencimin e kazinove në zonat më prioritare të kryeqytetit. Nuk do ngrihet më asnjë çepen për kazino elektronike në asnjë zonë të banuar në 28.000 km2 të Republikës Shqipërisë. Vendimi tashmë lejon që të jepen licenca në 6 rrugë të kryeqytetit: Rruga e Barikadave, Urani Pano, Rruga Det Gjon Luli, Ibrahim Rugova, George W. Bush dhe Bulevardi Jeanne d'Arc. Shqipëria nuk mund të jetë vendi ku të luhet kumar. Në fshetësi, a i ka miratuar një VKM që i hapë rrugë përsëri biznesit kriminal të lojrave të fatit në zemër të kryeqytetit. Pasi gënjeu se do t'i mbyllë ato përfundimisht, a i po kërkon të përdorë dhe pastroj paratë e krimit nëpërmjet kazinove dhe lojrave të fatit. Pse ky është i biznesi pisët i Edi Ramës? Ja ku i keni faktet që shqetësimi Edi Ramës nuk janë familje shqiptare, por paratë që i duhen në orta krimi e kriminë.